Para 26 vitesh, Partia Demokratike ishte krijuar, ndërsa me sethe shpriteshin zgjedhjet e para pluraliste ato të 22 marsit, por para tyre një stacion historik 20 shkurti, rrëzimi shtator se diktatorit Enver Hoxha, simbolika më e fortë se komunizmi me të vërtetëra. Nuk e përmbysëm thjesht si një shtatore që qëndron të si hien mes Tiranës, por përmbysëm frikën, ajo që ishte më e madhja. Është viti 2017 dhe demokratët numërojnë ditën e tretë të protestës këtë 20 shkurt në emër të zgjedhjeve të lira të ndershme, në çadrën para godinës kryeministrore. Jemi bashkuar për të rrëzuar monumentin e zgjedhjeve të vjedhura, të blera, të manipuluara si një kusht për të filluar një histori të re. Viktor Hugo i thoshte, nuk ka fuqi më të madhe se sa një kaos. Koha e stilës ka ardhur. Koha e zgjedhjeve të lira në Shqipëri ka ardhur. Ne do të bëjmë një revolucion pasor. Ne nuk lëvizim nga këtu. Nuk të rriqemi. Simbolika e ditës ishte Rudina, e bija Azem Hajdarit, lideri të Lëvizjes Studentore dhe dëshmori të demokracisë. Pranverat i nisët ju dhe i fituat ju. Prandaj le të ngrihemi së bashku se sot është një ditë shumë e bukur dhe vetëm duke u ngritur së bashku mund t'i sillim Shqipërisë vlera, demokracia në Shqipëri. Dhe në qofë se ne sot nuk luftojmë që të vendosa një ere mirë zgjedhjet Shqipëri, që fëmijët e Rudinës mos luftojnë si fëmijët e Benit të Azemit për titë vetëm për zgjedhje. Por sigurisht që hapësira e liris është një hapësirë që do mbushur për ditë. Hapësira e liris kërkon mund, gjak, sakrifica çdo ditë. Kryetari opozitës deklaroi se vendimi të këtij 18 shkurti do t'i bëjë një hon mitingje të tjera proteste. Un nuk kthehem nga kjo rrugë pa fitore që u kam premtuar ju. Zgjedhje të lira dhe të ndeshme, qeveri teknike. Ju e vendosët, ju e thatë me zët lartë, un ju bindem ju, jam shërbimin tuaj dhe t'ju do t'ju drejtoj deri në zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Derin fitore! Ndërsa për ata që thonë se opozita u kujtua vonë, Basha dha këto argumenta. Ne i shteruam të gjitha mundësit. Një vit më parë kërkuam votim elektronik dhe ne do të shkonim zgjedhje edhe me këtë qeveri, në qoftë se votimi dhe numërimi elektronik bashkë me zbatimin e ligjit të kriminalizimit, me lirinë e medias, me transparencën e financimit partive politike do të bëshin realitet. Këta e zvaritën. Kreu i opozitës hodhi poshtë çdo mundësi se protesta opozitës do të merrte fund me largimin e ministrit të brendshëm. Koka që kërkohet nuk është as më shumë as më pak se ajo Edi Ramës, hidhet dëdorashke sfidës. Ne nuk jemi këtu të pranojmë koka turku dhe pastaj të ulim koka tona e të pranojmë prapë zgjedhje të prishura, të kapura, të vjedhura dhe dhunuara. Mbaje sa i mirë ta irin për vete. Zgjidhja është largimi yt dhe i qeverisë tënde. Zgjidhu nga karrikja ku e lidhun, ku të ka lidhur krimi, hapi rrugë qeverisë teknike e me to zgjedhjeve të lira të ndeshme e në ta mban, dil dhe ndeshemi e shikojmë se kush fiton. Dhe populli do të vendos me vot të lirë, pa krim, pa drog, pa drejtësi falso, me drejtësit vërtet ku gjyqtarët dhe prokurorët nuk tremben të vend para përgjegjësis, që nga kryeministri e çdo ministër e zyrtar të korruptuar. Kjo është drejtësia vërtet. Lidhur me vendimin për bojkotin e kuvendit, kreu i opozitës deklaroi se parlamenti i popullit është ky sheshi protestës. Aktiviteti parlamentar do të zhvendoset në parlamentin e vërtet, në demokracinë direkte, këtu në këtë shesh lirisë me ju dhe me qytetarët shqiptarë. Basha tha se largimi i tyre nga sheshi nuk ndodh pa u garantuar zgjedhje të lira të ndershme.